Mirë mëngjes. A mendon se Tirana është një vend i pastër? Jo, as pak. Ju në çfarë zone jetoni pra përveç qendrës? Afër qendrës jetoj, por nuk është e pastër. Nëse është e pastër në qendër, nuk është rreth rrotull, jo. Është ajri problemi. Cilësia e ajrit mund të jetë e pastër në tokë këtu në qendër, por cilësia e lëp shumë për dëshiruar. Dhe nuk e di nëse kryetari i bashkisë apo bashkëshortja e tij apo fëmijët e tij jetojnë këtu brenda, ku thithet ky ajri. Një tjetër mesazh shumë i fortë dhe i fuqishëm, një thirrje shumë e guximshme nga një qytetare.